Mirë jemi rikthyer si çfarë anëshova edhe më herët në studio. Në këtë moment më është bashkuar gazetari dhe analisti Denis Dyrnja, një analist të zhvillimeve të fundit politike, por jo vetëm. Dyrnja, përshëndetje dhe faleminderit. Faleminderit ju që gjetët kohën. Dyrnja, ta nisim nga operacioni fundit i SPAK të përfshirë i gjyqtar tashmë me urdhër arreste, por edhe antar letrimi të medias dhe një kamuflimet të ndryshme, letrimi të shumë personave të tjerë. Pra, më shumë se kamuflime, duhet termi implikime. Implikime. Fakikisht, se kamuflimi ka qenë deri dje kur njerëzit kanë vepruar, nuk janë zbuluar, nuk janë identifikuar, po me sa duket, prokuroria posaçme, për cilës ne kemi patur pritshmëri të mëdha, unë jam thënë edhe tek ju herë tjera kur kemi bashkëbiseduar, hetimi është një proces kompleks, është një proces i gjatë, është një proces i vështirë, ku ti duhet të barazosh atë që pretendohet, atë që thuhet me atë që ekziston si provë. Pra ndryshe, në gjykatë të rrëzohet gjithçka. Kështu që thënë kjo është një punë voluminoze që i takon njerëzve të BKH-s, pra Byrosë Kombëtare të Hetimit, që janë njerëzit që prekin çdo element të provave që kanë në raste specifike për çështjet që kanë duar në hetim, për t'i bërë gati pasaj si prova të cilat duhen mbrojtur në gjykatë nga prokurorët e prokurorisë speciale që ne njohim si SPAK. Thënë kjo, Shqipëria në 33 vjet, duhet t'i bëj dhe një paralele, dëgjoja në një intervistë zotin Berisha, ish presidentin e vëndit, ish kryeministrin e vëndit, i cili mburri me statistika që në kohën e qeverisës tonë janë dënuar me burg, e thoshte dhe e theksonte, 600 zyrtarë. Po, mund t'jetë dënuar me burg 600 zyrtarë, po mund t'kenë qenë shefa sektorësh, nivel shumë i ullët i profili ullët. Ne tani po flasim për profile shumë të larta, për njerëz që kanë padur pushtet fuqishëm, kanë ekzekutuar pushtet fuqishëm, dhe janë në proces dhe në sitën e prokurorisë, kanë përshtypjen e gjithë establishmenti politikë. Pra në një farë mënyre po bëhet një veting i drejtësisë në politikë, ose veting i politikës nga drejtësia. Mendoj unë, kam këtë perceptim, sepse nuk e kam të provuar, po kam përshtypjen që është bërë një lloj listimi i gjithë njerëzve të cilët kam patur pushtet të rëndësishëm, kam patur ndikim gjithashtu në publik, kam patur mundësi që të kenë marrëdhënie me atë çka është materiale, pra qoftë nga pikpamja financiare, por edhe nga pikpamja vendimtare, që prodhon efekte të interesit. Dhe në këtë listë ata kanë filluar të marrin rast pas rasti gjithë njerëzit duke i hetuar. Nuk kemi grafiku shpreh Dumani në një intervistë. Po nuk ka grafik, se nuk ka logjik grafika. Unë këtë po përpiqem të them. Unë e njoh strukturën e hetimit pak a shumë dhe e di shumë mirë që në një çështje ti mund të përparosh shumë shpejt, në një tjetër mund të mbetesh për vite me radhë, sepse nuk provon dot shkakun me pasojën, ose provën objektive, që i thonë për të kaluar pasaj në një konkluzion i cili do ngrej një akuzë dhe i do e mbrosh në gjykatë. Ndryshe të rrëzohet i gjithë procesi dhe personi e kryen ciklin e kalimit në përballje me ligjin. Pra deli pastër nga kjo histori. Jemi te peshqit e mëdhenj të ka deklarate fort e dikushme Donat Lus nga prokuroria posaçme. Po patjetër, kjo është e dukshme tani. Tani janë njerëz me pushtet që kanë ekzekutuar pushtet. Shiko, nëse do flisim para dy vjetësh, ishim totalisht në një habitat ku vetëm flitej. Vetëm flitej. Prokuroria, reforma ndërgjegjësisë, SPAK-u, prokuroria po bën gjë SPAK-u, po bën gjë SPAK-u, SPAK-u s'ka fuqi. Ndërkohë sot jemi që çdo ditë shkojnë nga 5 njerëz, të cilët në një mënyrë ose një tjetër kanë patur pushtet. Nuk ka rëndësi nëse janë të opozitës apo janë të majorancës. E rëndësishme është që po veprohet pra. Tani, si është më mirë? Është më mirë që mos veprohet apo që të veprohet? A do duhet ishin 100, mund të ishin dhe 200, pra në hetim, ose për para drejtësisë. Problemi është, ose nuk është problemi, çështja është që po veprohet. Dhe duhet inkurajuar sa më shumë institucioni që të veproj kryesisht në bazë ligjit. Opozita akuzon se është i kapur nga majoranca, po, nga opozita, kryeministri. Opozita bën politik në këtë rast. Opozita bën politik në intervistën e fundit dhe të parën kam përshtypjen, po të fundit po them sepse Dumani tek kolegu Dudushi, e bëri shumë qartë distancimin e tij nga politika. Madje disa nga elementet e qartësisë së tij që ka, sepse ai ka një marrëdhënie jo komode në raport me kamerat, se është veti normale, jo çdo njeri raportohet
me kamerat, është çështje emotiviteti, por të paktën objektivisht logjika ishte i barazlarguar nga palët, nuk impresionohemi nga politika, tha, nuk marrim as shantazhe nga politika, tregoj që nuk ka varësi nga komisioni i ngritur posaçërisht për antikorrupsionin, mirë qeverisjen dhe integrimin në Bashkimin Evropian, që drejtohet nga zoti Fatmir Xhafaj. Pra e shpjegoj qartasi që ne nuk e pam të arsyshme që të jemi në atë komision për ato çka ata pretendojnë se duhet jemi, ne i raportojmë kuvendit Shqipërisë, komisionit ligjeve, pra është i qartë objektivisht nga pikpamja e varësisë se ku ai raporton. Dhe ku raporton? Tek Parlamenti i Shqipërisë, i cili është institucioni nga burojnë gjithë fuqitë legislative nga pikpamja kushtetuese, po. Atë, kam një pyetje për të qëndruar po këtu pashkuar tek politika. Ai Dumani ka kërkuar para disa kohësh që kemi një zgjatje të mandatit. A duhet i jepet një zgjatje mandatit kreut të SPAK dhe prokurorëve të tjerë? Sidomos kreut të SPAK. Kjo është një çështje që ha një diskutim të madh, me thënë drejtën, për shkak se ka dy çështje. Pra, e para që me ardhjen e Dumanit në krye të SPAK-ut, duhet të thënë që motivimi dhe mund të jetë edhe koincidencë. Pra mund të jetë koincidencë e momentit. Pra prokuria mori një hov të ri, prokuroria speciale, duke hapur shumë çështje, shumë dosje. Dhe ka gjithashtu shumë sfida, ku shpesh herë vetë zoti Dumani është futur si një piston shtytës për t'i mbajtur në presion çështjet që të shtynë përpara hetimet dhe të ketë konkluzione prokuroria për t'i çuar para drejtësisë, se mos harojmë që në fund fare janë çështje ku janë lëvizur miliona euro. Dhe këta prokuror janë njerëz, nuk janë njerëz prej hekuri, nuk janë njerëz robot. Kanë emocione, kanë fëmijë, kanë familje, mund të jenë kërcënuar, i tha që prokurorët edhe janë kërcënuar. Janë kërcënuar. Mos harojmë që ka një përballje me krimin organizuar, dhe krimi organizuar ka fuqi financiare të jashtëzakonshme. Pra, këta tani po bëjnë një betejë e cila nuk ka ndodhur ndonjëherë në Shqipëri. Nuk e bëj thjesht për ti, unë nuk jam nga ata që të jap spaleta apo të mburr kot. Po është një betejë e vështirë, edhe çka është e Cezarit, duhet i japim Cezarit. Pastaj, këto medaljet e këto titujt janë të tepruara, këto elogjet që i bëjnë, sepse do e dëmtojnë, unë shpresoj që ai mos kalojë në delire dhe mos ikin nga realitetet, si që ikin shumë prej politikanëve që i futen këta kërmit që të bëjnë atë kultin e individit, shpresoj shumë që të qëndroj me këmë tokë, pra mos dhehet nga fama dhe suksesi i institucionit, dhe faktikisht, mandati kufizuar nuk bën gjë tjetër vetë se jep mundësin dikujt tjetër që të vazhdoj rrugën e nisur nga ky person. Pra, që të bëjmë të kthejmë tek pyetja. Mandatet e kufizuara janë më mirë gjithmonë për shkak se mund të qëllojmë që kemi njerëz që kanë vetë kontroll mbi veten, siç është për shembull fjala vjen zoti Dumani, i cili mund mos ketë fare delire madhështie apo lidhje të karakterit të fantazisë që ky pushtet do jetë gjithmonë i imi, se unë do të jem gjithmonë kryeprokurori me dy mandate, me tre mandate, dhe bëhet ky cikli se ne drejt kësaj po tentojmë të shkojmë edhe në politikë. Pra ne po tentojmë her pas herë diskutojmë nga pikpamja kushtetuese, kufizojmë edhe mandatin kryeministror. Pra ta bëjmë me dy mandate. Se mund të shkosh edhe 10 mandate, se nga 4 po shkon Rama. Po mund të shkojë 5, mund të shkojë 6, pra mund dali pension duke qenë kryeministër. Në një kuptim, vendi ka nevojë që të ketë ndryshim. Pra, energjitë e reja sjellin gjithmonë ose kryesisht kanë energjizim të produktivitetit në punë. Ndaj është menduar që të ketë mandat kufizuar. A duhet bërë në këtë moment? Ndoshta dhe po, sepse do humbisim një forcë që cila është në veprim tani, është në aksion. Po ndoshta dhe jo, sepse mund të vi dikush tjetër që është po aq energjik sa dhe zoti Dumani, madje mund të jetë edhe më efektiv. Pra, unë nuk mendoj që prokuroria e posaçme ka vetëm një njeri dhe ky quhet Altin Dumani. Dhe Altin Dumani shumëzohet herë 20 prokuror. Duhet t'i respektojmë dhe personalitetet e tjera që janë në këtë, se janë gjithë profesionistë karriere në prokurori, njerëz me background, njerëz të cilët kanë kaluar goxha sfida në karrierën e tyre dhe në fund fare kaluan dhe sfidat që krijoi vettingu dhe reforma në drejtësi. Kështu që duhet i marrin të mirëqenë edhe kontributet e tyre, edhe dinjitetin dhe personalitetin dhe integritetin e tyre. Ndaj, mendoj që pas epokës Dumani nuk është se do i vendoset dryni prokurorisë posaçme. Natyrisht, Dumani nuk do jetë
administratori, se në fakt edhe sot statusi që ka është një prokuror ndër të tjerët. Nuk është se ka një status special vetë në hetime, po. Saç është një prokuror tjetër, aq ka edhe ai mundësi nga pikpamja që i njeh ligjit. Ama ai është titullar i institucionit që përfaqëson institucionin dhe këtë gjë mund ta bëjë çdo kush prej tyre me cilësitë që kanë. Ndalim te reagimet politike. Meta e ka dërguar një letër, antarëve apo drejtuesve të partisë. Po ka kohë plot, kështu që mund ta bëj këtë gjë. Dhe i thotë protestoni në mënyrë periodike ndaj SPAK. Po pra, çështja është këtu. Më vjen keq që me nuhatjen politike që dhe zoti Meta dhe zoti Berisha për shkak të eksperiencës politike që kanë, vazhdojnë të besojnë akoma efektit të represionit politik. Të dy këta njerëz mendojnë si 20 vjet përpara, pra sikur të jemi në vitin 2000, sikur të jemi në vitin 95, 2005. Ku dëgjojnë. Pra, nuk e kuptojnë që sot njerëzit kanë një faktor për te politikës, që është faktori drejtësi. Drejtësia po vepron. Po të pyesësh sot, po të bësh një sondim të lehtë, të gjithë njerëzit kanë besim tek prokuroria, e cila si pas tyre, pra mendim është perceptim, pra është vetëm një perceptim, është instrumenti i vetëm që mund të kthej besimin se në këtë vend mund të ketë ligj dhe drejtësi. Nëse ti sulmon praktikisht këto dy institucione, ti praktikisht i vën kundër njerëzve, kundër volumit, masës madhe që percepton institucioni prokurorisë si shpëtim për vendin, pra, jo si problem. Pra në bumerang. Dhe këta po gabojnë. Nëse këta mendojnë se do impresionojnë me batutat të atij profili që përdorin, duke i shantazhuar, duke i sugjestionuar, duke i stigmatizuar, që nga elementët e bullizues me tjetërsi me emrash e me the. Do të këto janë banalitete që unë nuk besoj se ka më njëri që impresionohet. Dhe besoj që duhet të, si me thënë, këto japin hilaritet vetëm të një shpure vogël njerëzish që i rinë për qarg Berishës dhe Metës. Për te tyre, kjo nuk kryon asë një rezonim publik. Dhe mendoj që është e gabuar si politik pjesa e përbaljes me SPAK-un, sepse nuk do t'i çojë askund, ata nuk do t'a ndalojnë procesin, as hetimin dhe as gjykimin. Dhe është e kotë. Dhe nuk e kuptoj çfarë efekti mendojnë këta, përveç mbajtjes së garnizonit politik të karikuar me këtë efektin që prokuroria po na sulmon, prokuroria politike e tjerë tjerë, natyrisht i japin pak material edhe disa analizëve të cilët janë pranë tyre, dhe besoj që edhe paguajnë prej tyre në kuptimin e edhe këtu s'ka asgjë të keqe, sepse marrësh një krah politik nuk ka një problem. Gjithsesi zgjedh të mbrojë një ide, një njerëz, një person, një demagogji, një ideologji etj. Etj. Kështu që në këtë sens e gjitha është një strategji, a është e duhura? Unë mendoj që jo. A do jetë produktive? Koha do ta tregoj. Deri tani nuk kam patur produktivitet. Berisha thotë akuzon SPAK-un se e ka burgosur politikisht. De facto vetë burgos. Po të bënte procedurën normale, që të shkonte me detyrim paraqitje, nuk kishte pse shkonte tek masa arresti shtëpi. Është detyrim kur është bërë ligji, pra kur është bërë ligji i masave të sigurimit, që zbatohet ndaj shtetasve në Republikën e Shqipërisë, nuk është menduar që do merret një masë sigurimi për Sali Berishën. Por është bërë një ligj i cili merr masat e sigurimit për persona në rrethana të caktuara në raport me rrezikshmërinë shoqërore nëse bëjnë krime ndaj personit ose në raport me prishjen e provave nëse bëjnë krime të dyshuara si ky që ka bërë zoti Berisha. Pra kjo është çështja. Po të shkonte në prokurori ose në gjykatë sa herë do thirrej dhe do ishte sot në parlament do vazhdonte aktiviteti normal, siç e vazhdon zonja Kryemadhi fjala vjen. Por vendosi që të bënte atë që bëri dhe ka përfunduar në vetë izolim, u deshte vetë martirizoi, sikundër Meta, në gjithë leksikun e tij, në gjithë konferencat për shtyp, kishte një gjuhë ekstreme kërcënuese. Atëherë ky person për çfarë duhet mbajtur për shembull në gjendje të lirë se vendos ai kur do shkojnë në prokurori? Jo, e çmon organi akuzës kur ti do paraqitesh. Dhe askush nga ata që ndodhen nën hetim apo nën akuz, nuk mund vlerësoj dot atë që bën akuzën apo që bën gjykimin e tij. Se po të ishte kështu, po të shkosh te 313 ose në çdo burg Shqipërisë, i pyetësh burgosurit, gjithë dalin pafajshëm.
Unë nuk di në një burgos që shkon e takon dhe thot, po, gjithson, po e kam hunger koto burë, thot. Nuk ka njëri që ta besoj edhe ta pranoj fajna vetë. Shumë duhet karakteri madh, i fort edhe i madh. Shkurtimisht dhe i pyetje, protesta e sotme e opozitës? Protesta apo mosbindja civile? Mosbindja civile? E përse... Kjo është mosbindja civile dhe jo protest kombëtare? Sepse jemi gjithmonë në ciklin e mosbindjes civile, pra. Po çfarë është thirrja e zonit këtë mosbindje civile? Le të mos ja shpërbëjmë qëllimin e edhe deklaratat të zotit Berisha që thot për mosbindjen civile. Shiko. E gjitha është në një sforco politike, po thash edhe një herë, këto janë llogaritë që bën Berisha me bllokun e vet politik. Pra kur them bllokun e vet politik, me librin dhe kalkulimet e veta. Në qoftë se aty do i rezultoj rezultative, kjo lloj mosbindje civile, me orar, me ditë, me orë caktume, fillon në orën 17, mbaron në orën 20, me javë, pra, mas dy javësh do kemi mosbindjen tjetër civile, nuk e di se sa efektive do jetë. Nuk e di se sa efektive do jetë duke qenë ai vetë personi që rinë shtëpi dhe organizon një aksion politik ndaj një majorance, e cila është në mënyrë kapilare të jetë organizuar në të gjitha dimensionet, tani më edhe në diaspor. Pra, unë mendoj që duhet të ndryshoj gjithë filozofia politike, strategia gjithashtu, për zgjedhjet e 2025-ës. Por, ka dhe diçka tjetër, që kam përshtypjen që më shumë se sa pëlqimi për të marrë pushtet Berishës, po i pëlqen shumë kjo qenia në opozitë, është komod fare, sepse të gjitha interesat që ka rreth njerëzve të vetë, rreth njerëzve të biznesit pra në ti, po i plotsohen. Lejet për kula, po i marin. Janë po të njëjtët, po thonë. Po të njëjtët, po marin lejet për kula. Berisha s'është pushtet, po lejet për kula, po i marin njerëzit afër ti. Sot, lexova që kishin marë lejet për kula, këtu të rruga Dritan Hoxha, nda Prag. Njerëzit e afër Berisha? Njerëzit e afër të Zotit Berisha ose të djalit ti, me cilët i ka miqë dhe tjere tjere. Pra, kështu ka funksionuar pushtetin Shqipëri, me sa duket ka dhe marveshe okulte. Disa gjëra nuk cënohen, kur bëhet fjalë për shumë për kula, gradacela, 23 kache, 50 kache, vazhdojnë to, funksionojnë. Pra, hajde, përplasemi dhe kjo pika politike. Po, këto tjera të letë vazhdojmë. Nja 80 vjeta të lirojmë nga këta që dënoj spaku, u lirojmë ata me marveshet për bashkët. Këto listat e zjezve të mbyllurat i mbajmë këto, se i caktojmë vetë kryetarët. Pra, armisia, që duket sikur është gati e të mersh me fare, shpërbëhet, sepse kuptohet që ka një aliancë interesash, e cila nuk ka nevoj të bëhet e dukshme dhe me u thënë, edhe me gojë dhe me u pranu. Merët vesh nga ato që ndodhin, nga pasojat, pra nga konkluzionet. Tre, vetëm tre po përmëndë. Amnistia që u liruan burgosurit e dënuar nga spaku, me miratimin e të dy palve. Dy, kodi zgjedhor i cili mori pëlqimin e të dy palve, me votat e majorancës dhe të opozitës. Tre, pasi bëjnë dakordësim për kodin zgjedhor, kërkojnë qeveri teknike. Po pëse se kërkove qeverin teknike ti, kur ishe në negociata me majorancën? Apo bë negociata, po? Vendos kushti, pra. Bletës vendos e kusht primar. Dhe ne, që ta votojmë këtë, duam këtë kusht. Dhe e kemi të përhershme, jo vetëm për këto zgjedhje. Dhe bie dakord. Po e kërkuam pas. Pra, kërkohet si një alibi për humbjen që tjetë i di se do të ndodhi. Pra, luhet politikisht. Pra, në një farë mënyre, të dyja palët i kanë vendosur pozicionet të tyre, direkt i kanë para në nshkruar, që kur kanë vendosur për reformën zgjedhore, kush është fitusi, kush është humsi dhe si do vazhdoj beteja politike në distancë. Pra, ju na manipuluat, ju na votët zgjedhjet, patronazhistët, na bletë këto, pala tjetër ka akuzat e veta, kështu që vazhdojnë rrugëtimi politik. E rëndësishme është që gradacelat të vazhdojnë, gradacelat mos preken. Kjo është gjëja më e rëndësishme për politikën. Dhe këtu, i vetëmi plank prishës, ose, si me thënë, i vetëmi elementi pa parashikushëm është spaku që duhet të ndërhyj spaku, dhe të hetoj që janë këta njërës që marin leje. Si marin këto leje? Nga i morën këto para që po bëjnë këto kula, këto gradacela? Nga burojnë këto para? Si e kishin gjenezën? E kishin në përmjet prostitucionit? E kishin në përmjet trafiku drogës? E kishin nga invazioni fiskal? Këto gjitha duhet jetoj spaku. Dhe do vit dita që do jetoj spaku. Sepse këta kujtojnë se
letrat që janë sot janë rregull, po ca letra që i ke pas dje, nuk i ke pas në rregull. Dhe një letër mos kesh pas në rregull, ajo gradacela 44 kaçe rrëzohet si kalar rëre ose 34 kaçe. Se këta harrojnë kush kanë qenë dhe kujtojnë se fshihet me gomë e shkuara, po nuk fshihet kurr, aty është. Dunjaja, unë të falenderoj shumë për këtë analizë. Si gjithmonë, kënaqësi.